Ju jeni ndarë politikisht me Berishën? Flasë politikisht? Politikisht pa tjetër, sepse unë mendoj ndryshe nga Berisha. Edhe si kur të ju bëjë një ftesë? Nuk mundem të shkoj më mbrapa, sepse dhe kur kam pas qëndruar në ndrejtimin e Zotit Berisha, nuk qëndroja do të mirë aty brënda, sepse shikoja që nuk ishte demokraci dhe nuk ke lideri dur për generatën si domos pas viteve 2000. Sepse duhet ndryshoj Shqipëria, nuk mund të rritë në mënyrë permanente në konflikt. Po, kolegu, për shumë Çollaku, kolegu juaj, po se cili bënzirën e ti, unë nuk flasë, nuk gjukoj do të asnjë, se di që është një parti politike. Një parti politike është bashkim të njërzve të lirë në një ide, ose në ide të përbashta, në interesat të përbashta dhe në strategjit të përbashta. Tani, mua me Berishën më ndaj një ide, strategjit po dhe interesat. Se unë kam interes që të mos pasurojmë nga politika, por nëse do t'jem në politik apo në një funksion publik, të bëjt e tyrën që më ka ngarkuar ligji dhe zgjedhja ime e lirë që kam bërë atje. Mos bëjmë biznesmena politika. Nëse duhet të bëjmë biznes, të merë me biznes. Po jo të pasurojsh. Pash 10 birin e ti me 5 bodyguard. Për qa duheshin 5 bodyguard? I biri kujt? I Sali Berishës, 10 në miting. Me bodyguard? Me 4-5 bodyguard nga ta që ka pasur për baj vetë. Për qa duheshin ata 5 bodyguard? Qa ka bërë kuj, nga kush tërmet? Nga kush të rëmet, nuk ka pasur në një funksion në lartë, s'ka qenë as ish president, as zgjedhja, djali ish kryeministit, ish presidentit. Në botë, në perëndim, ecim me biçikletë kryeministrat dhe presidentët. Dhe ministrat e brendshëm po të duash. Sepse atje të dënon drejtësia, nuk të dënon ministri. Ministri zbaton politikat. Kryeministri zbaton politikat. Për çfarë ka frikë? Për çfarë ecin me bodyguard? Na bëjnë kashillëk. Janë sakrificat tona ato që këta janë pasuruar. Janë 34 vjet investime të demokratëve. Që janë munduar, që luftoni me mishe me shpirt, duke u privuar edhe nga drejta, edhe qytetare, edhe politike vetë, për hirë të partis. Sa mira njerëz janë larguar nga Shqipëria, apo janë endet pa punësot, vetëm pëse besojnë të partia demokratike. Cila do tjetë rruga që ju personalisht, po qoftë edhe kolektuaj do të ndishtni, me bashën jo, do të kryoni një parti tjetër, se po qarkulloj madje... Po shikoja diku se gjithmonë e ka këtë idenë Fatbar Kadili për të krijuar parti. Unë personalisht nuk kam aspiruar dhe nuk kam pasur një plan B. Këtë ja kërkoja bashkës në fakt. Nga janari e këtej, i thoja, ore, ke një plan B ti se ajo bula e logo e sigla mund të kalojnë andej me këtë drejtësi që ke sot. Jo, tha, kemi të garantuar. Doli pa plan B. E vetë mja gjeje mirë që bërë ishte që disa ditë parë unë miratua programi dhe kam përshtypje se e kanë ndjerë që vula do të ikte dhe prandaj nxiton dhe që programit dilte në datën 1 qershor. Po për çaj të e programi pa vullë? Ajde më për të thënë që jemi parti, kemi programi për s'kemi vullë, po kemi program. Tani parti pa vullë, pa të thuash që jam parti se kam program, nuk e di vetëm këtu ndodhin këto çuditëra. Dhe nga jo, ana tjetër unë natyrisht kërkoja që të bëhet rekursi, por krasimisht të bëhet dhe partiere. Pse partiere? Sepse demokratët që qëndruan këtej të mos iknin. Se natyrisht u thyen, u demoralizuan, se ju thuaj që vula është e garantuar që do të jetë. Bile do vinë demokratë të tjerë që identitetin e tyre politike identifikojnë me siglën e Partisë Demokratike dhe kontributin që kanë dhënë për gjithë ato vite. Tani çfarë mendoja unë? Mendoja që të bëshin paralelisht këto gjëra.